Parashikimi i motit në RTS. Të nderuar shikues të Radio Televizionit Shqiptar, përshëndetje. Ndjekim hapësirën e motit duke analizuar atmosferën në nivel europian. Qendra ciklonike po zhvendoset drejt detit e gjet, duke u zvendosur me anticiklonin afrikan, i cili do të zgjerohet në mes dhe unë qendror, ku pritet të ndikojë territorin Shqipërisë në javën e parë të tetorit. Por në vendin ton, për orët në vijim, do të kemi rreshe shiu të cilat do të intensifikohen në jug të vendit dhe në orët e vona të mbrëmjes, të shoqëruara dhe me stuhi dhe erë të vrullshme. Por temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlerat e larta në zonat malore 14-24, zona qendrore 17-28 grad, në bregdet 18 maksimumi 28 grad Celsius. E Kosova për ditën e diel, moti do të jetë me kthjellime dhe vranësira të pakta. Temperatura do të ruhatet 12-15 grad në mëngjes, gjatë ditës do të jenë me rritje 19 maksimumi 23 grad. Për 24 orët në vijim në vendin ton pritet përmirësimi motit. Në orët e para të mëngjesit rreshje do të jenë të pranishme në jug të vendit, ndërsa gjatë ditës do të kemi diell dhe vranësira të pakta deri mesatare. Temperaturat do të jenë me rënje të lehta në mesditë. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat bashkë ndajemi këtu duke ju lënë shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.